News. Urdhoni. Sot ka kërkuar Partia Socialiste nëpërmjet kreut të grupit parlamentar të saj Taulant Balla mbledhjen e konferencës e kryetarëve për të nisur procesin për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës. Partia Demokratika do të jetë pjesë e kësaj konferencë të kryetarëve dhe nëse po, me këtë do të përfaqësohet në kushtet kur ju nuk e pranoni zotin Ali Libejaj si kryetar të grupit parlamentar? Konferenca është më e gjerë se sa kryetarët e grupeve. Në konferencë marrin pjesë në shumë se sa kryetarët e grupeve, kështu që se paraqiten konferencë dhe shprejnë qëndrimin e tyre, nuk ka ndonjë, domthonë, përsëri, më fal, jo të themun, Edi Rama e shpalli zgjedhjen e presidentit në kodin e mafjes. E dëgjuat vetë, cili është kodi i mafjes, plumin zarf, nuk do jetë pluma, në asnjë mënyrë do jetë tre emra, ha e murë dvesh ju atë, ha e murë dvesh, nuk e bëri me ISP, ta themi, jo, fut një zarf sekret të emra. Kështu që a mundet kur një forcë demokratike, politike, të pranoj praktika mafioze? Kur si pranoj?